Ndonë se festivali kombëtar i këngës italiane ka mbaruar, debatet dhe polemikat vazhdojnë si për interpretimet e prezantuesit, ashtu edhe për tëftuarit e veçantë. Një ndër momentet që është përcjell me shumë komente, sidomos në Shqipëri, është deklarata e aktorit famshëm amerikan Robert De Niro: "Kam gjak siçilian dhe gjak shqiptari." Me këtë pohim, ylli i Hollywoodit ka çuditur jo vetëm fansat, por edhe shumë të tjerë. Përgjatë një interviste me prezantuesit e festivalit, këngëtarin Gianni Morandi dhe modelen Elisabetta Canalis, De Niro i pyetur mbi origjinën e tij, theksoi se ka gjak italian dhe shqiptar. Lui dice si è vero, appunto, ha rimarcato il fatto che comunque non ha solo origini italiane, ma appunto origini. You got blonde Sicilians, you have Albanese, Italian. E comunque è molto importante anche che i suoi figli sappiano, senza trascurare il fatto che comunque sono americani, è importante che i suoi figli sappiano che comunque provengono dall'Europa, perché l'Europa e cultura e insomma è molto importante. Pavarësisht fjalëve të yllit të Hollywoodit, të shqiptuara mjaft mirë, prezantuesja në përkthim përmendi vetëm fjalën gjak italian. Aktori theksoi gjithashtu se dëshiron që fëmijët e tij të jenë të ndërgjeshëm, se përveç origjinës amerikane ata kanë edhe prejardhje europiane. Ndonëse deklarata nuk është përcjell nga mediat italiane, ajo ka gjetur jehon në median shqiptare si dhe në rrjetet sociale në internet.